Pas dëbimit të diplomatit rusë nga vendi ynë, Moska zyrtare ka paralajmëruar kundër masa ndaj Maqedonisë së Veriut, ndërsa aktin e dëbimit e ka quajtur si akt armiqësor. Ministria jashtme e Rusisë në Twitter ka shkruar se kjo nuk mund të mos ndikoj mes raporteve të këtyre dy vendeve. Më 14 maj është ndërmarr akt armiqësor kundër misionit diplomatik rus në Maqedoninë e Veriut. Pushtetet lokale kanë shpallur si person non grata njërin nga diplomatët. Ne i dënojmë fuqishëm aktivitetet e këtilla pa motive, të cilat nuk mund të mos ndikojnë në raportet mes Rusisë dhe Maqedonisë së Veriut. Vijojnë kundër masa. Ndërsa ministri i punëve të jashtme Bujar Osmani shpreson që të mos vi deri tek përkeqësimi raporteve mes Moskës dhe Shkupit, ndërsa tregon se diplomati i dëbuar ka vepruar në kundërshtim me statusin e diplomatit dhe i është dhënë 7 ditë kohë që ta lëshojë vendin. Bëhet fjalë për vepra që nuk i përkojnë statusit diplomatik, për të cilat Ministria e Punëve të Jashtme dhe institucionet tjera e kanë dokumentuar si rast, pas një hetimi serioz dhe gjithë përfshirës. Është konstatuar se ajo qasje është në kundërshtim me statusin diplomatik të cili do diplomati. Unë shpresoj se ky vendim nuk do të ndikojë në përkeqësimin e raporteve mes dy vendeve. Më 24 maj, ambasadori rusë në Shkup, Sergej Bazdikin, është thirrur në Ministrinë e Jashtme të vendit tonë, ku është njoftuar se njëri diplomat rus është shpallur si person non grata dhe se për disa ditë duhet ta lëshojë vendin.